Fjala e Skënderbeut para princave para vdekjes. Fjalimi i mposhtëm është marrë nga libri i autorit Stepan Zanovic me titullin Le Grand Castriotto d'Albanie, Historie. Teksti prej 131 faqesh është botuar në vitin 1779 nga shtëpia botuese J. Kessler, Frankfurt. Gjergj Kastrioti i sëmur nuk mund t'i shmangej vdekjes dhe për këtë arsye fton në vatrën e tij princat, ambasadorët, generalët dhe drejtuesit kryesor të vendit që t'u la amanetet e fundit ashtu siç i ka hije një luftëtari të madh. Para se heroi ynë të fillonte fjalimin, urdhëron që djali i tij i vetëm, Johnny, asokohe 10 vjeç, të ndodhej mes të ftuarve. Fjalimin e princit të matit dhe mbretit të shqiptarve e gjejmë në faqet 70-89 të librit, i shkruar në gjuhën frënge. Si pas autorit të veprës, ja si është shprehur Gjergj Kastrioti. Jam në prag të varit. Po ju lë një mbretëri me forca të afta për ta mbrojtur, por me një pasardhës të paaft nga mosha për ta drejtuar. Megjithatë, në qoftë se në të ardhmen ju bëheni trima dhe të virtytshëm, ju mund të përballoni të gjitha sulmet e armiqve tuaj. Nuk është si përfaqja e vendit ajo që bën një front të respektueshëm, por aftësia e atij që ulet mbi të. Në qoftë se ju jeni idealizuar, shërbëtori ministrave tuaj dhe naivi lajkave të obortarve tuaj, atëherë asgjë nuk do të jetë më e lehtë se sa përmbysja nga maja më e lartë ku ju ndodheni. Duhet të jetë virtyti themel i fronit. Virtyti nuk është fantazi. Ndoshta do ju a thon një ditë, por mos harroni se ai që do ju a thot është një tradhtar, një dinak që për të mbretëruar në vendin tuaj do ju sugjeroj maksima të rreme, të cilat herët avon do të shkaktojnë përmbysjen tuaj. Duke pasur virtytin si udhërrëfyes, lajkatarët dhe të pabesët do të largohen prej jush të virtytshëm. Ju mund të mbani lehtë perandorin që po ju lë të tronditur nga lufta e vazhdueshme, ta përforconi. Tari më këmbni në përmjet pushimit dhe qetësis. Krijoni vendshkrime të pacensuruara në të gjithë si përfaqen e mbretërisë ku mund të publikohen të gjitha padrejtësit dhe dhuna që mund të ushtrohen nga drejtuesit e krahinave tuaja. Bëni këtë edhe për miqt apo familjarët e tyre që jetojnë në oborin tuaj, të cilët i fshehin këto shkelje apo i përdorin në pretekstin e drejtësisë dhe të domosdoshmërisë. Shqyrtoni gjithçka nga ju vetë dhe nëse magjistrati, ushtari apo kleriku janë mashtrues dhe të padrejtë, atëherë pa mëshirë varini në shtyllë në vendin e krimit. Ju do të vini re se pasardhësi i tij do të bëhet i drejtë dhe i njerëzishëm kursapo të keni marrë drejtimin e pushtetit, ju do të kujdeseni për drejtësinë, e cila është themeli i të gjitha virtyteve. Ju do të mbroni artizanët, si njerëzit më të dobishëm të zonave të pushtetit tuaj dhe do të parandaloni shtypjen e tyre nga pasanikët. Krenaria dhe luksi i bën pasanikët të pandjeshëm ndaj fatkeqësive të varfërve, të cilët nuk kanë as tituj, grada, e as mbështetje. Duhet të jeni të butë dhe të dashur me njerëzit tuaj, dukuni shpesh mes tyre, bisedoni me ta, pyesni ata nëse dëshirat tuaja për drejtësi janë ekzekutuar nga ministrat tuaj. Princi që qëndron i mbyllur me obortarët e tij shikohet nga populli i tij si armik dhe tiran dëgjoni ankesat dhe kërkesat e popullit tuaj me qetësi sa që ti frymëzoni besim atij për t'ju ndihmuar të korrigjoni abuzimet dhe fatkeqësitë e shtetit. Kujdesuni që kombi juaj të rritet nëpërmjet fesë katolike, por mos përsekutoni asnjëri që ta ndjek atë me detyrim. Dielli, që është shëmbullimi i Perëndisë, shkëlqen pa dallim për turkun ashtu si për të krishterin. Kushto që këshillon për të luftuar për hir të Perëndis është një mashtrues i cili dëshiron të sakrifikojë të vërtetën për interesat e tij. Zoti është i fuqishëm, ai mund të bëjë gjithçka vetë, pa ndihmën e askujt në qoftë se fati ju bën endacak, të varfër apo nevojtar, kur mos e ndryshoni fen për interes mbyllini që në origjinë mos marrveshjet e teologëve dhe hipokritëve, të cilat janë më të rrezikshme për lumturinë e një shteti. Kemi parë perandorit më të lulzuara të përçahen dhe të tronditen nga këta fanatik, shihni perandorin e Konstantinit të rënuar nga Muhamedi dhe princin jam paleologue, Gjon Paleologu, i shkelur nga kuajt e arabëve. Ai ishte supersticios, priftërinjt e tij ambicios dhe ignorant, obortarët e tij të rrem dhe të shturur nga luksi, dhe tani princi, priftërinjt dhe obortarët kanë vdekur dhe po vdesin në skllavëri. Nëse keni fakt të mjaftueshëm për të pasur filozof në vend qeverisje tuaja, të cilët janë të ndriçuar nga drita e arsyes dhe jo nga sistemet e rreme, le të shkruajnë në paqe dhe të reagojnë ndaj paragjykimeve dhe makinacioneve të kujtdo që flet në emër të Zotit me qëllim për të heshtur mbretin dhe drejtësinë.
ju do t'i mbroni ata kundra zelit të tepruar të drejtuesve hipokrit duke i shpërblyer me vende pune në gjykatat dhe oboret tuaja. Kur të ju flasin keq për dik, ju do t'a dëgjoni me gjysëm veshi. Ju do të jeni të sjellshëm me të gjithë shtresat popullore. Si arsye e dallimit të gradës që do të keni së shpejti në shoqëri, ju duhet të dalloheni nga të tjerët nëpërmjet bujarisë, i cili është karakteri dallues i princave. Një monark, edhe i varfër, duhet të jetë bujar. Mbroni meritën dhe shpërblejeni atë kudo që ajo ndodhet. Mirësia duhet të shoqërohet me një zemër bujare. Njeriu ndërton tempuj, ngre altar për Zotin falëmirësisë së tij. Evitoni për gjithmon shekullit, rrethit dhe racës tuaj turpin për të pasur njerëz të dëshpëruar nga mizoria, krenaria apo ignoranca juaj. Mos harroni se njeriu lind për lumturinë e njëri tjetrit. Armatosuni nga guximi dhe vendosmëria në mirim me maturinë në mirëqenie. Mos u zhytuni në përtaci, ajo është nëna e të gjitha veseve, mos mbyllni sytë ndaj fqinjeve dhe traktateve të tyre. Ata do të presin momentin kur ju do të jeni të brisht për t'ju akuzuar dhe do të pohojnë pretendime të rreme mbi trashëgimin që po ju lë. Mos përdorni spion për të ditur se çfarë thonë njerëzit në lidhje me administrimin tuaj. Bëni punën tuaj ashtu si duhet, njerëzia le të flasin dhe të shkruaj çfarë të dëshiroj. Ti jepet mundësia gjithë se cilit prej rrethit tuaj që të ju shkruaj, ju do të punësoni sekretarët tuaj që të përgjigjen për çështje të ndryshme ose publike, por sekretet e shtetit duhen të mbeten mes jush. Mos përbuzni askënd, më i vogli dhe më i varfëri mund të ju rëzoj, ashtu si dhe mund të ju ndihmoj me këshillat dhe kurajon e ti. Jeni të durueshëm në çështjet e luftës, të patrembur në rreziqe, të butë dhe human, kur mizor dhe gjakncet. Fshini dhimbjen që fatkeqësitë tuaja mund të ju shkaktojnë. Armiqt tuaj do të jenë gjithmonë të gatshëm të ju fyejnë për fatkeqësitë dhe ministrat të ju tradhëtojnë. Ftoni mes jush të huaj të arsimuar duke u dhënë një rol këshilltari edhe në rast kur ata nuk janë fisnik e të pasur. Kompetencat që i akordohen fisnikërisë janë prodhim i politikës. Ju mund të përdorni fisnikët si të dëshironi. Pasanikët ignorant do t'i ledhatoni, kështu do të kurseni pasurinë tuaj për mirëmbajtjen e ushtrisë dhe do të keni një obor të shkëlqyeshëm fal krenarëve por dhe budallënjve që nuk kanë asnjë lloj virtyti përveç se floririt. Mos jeni të ndrojtur ndaj ndjenjave tuaja. Deklaroni haptazi obortarëve tuaj se ai që do të ju gënjej dhe do të ju dërgojë në rrugën e gabuar në administrim, pa asnjë falje do të varet në shtyllë. Poetëve që do të ju thurin vargje për të ju bindur se jeni më i madhi, më bujari, më i mrekullueshmi, luftëtari më i madh ndër të gjithë mbretërit, u dërgoni në këmbim një copë letër, bojë dhe një pen nga një obortari pa një orë, me urdhërin për të dëshmuar të vërtetën e asaj që shkruajnë dhe në qoftë se nuk mund të bëjnë një gjë të tillë, të kufizojnë veten në dhënien e këshillave, duke u lënë të kuptohet se nëse vazhdojnë të shkruajnë marrëzira të tilla të rrezikshme, ata do të mbyten nga vetë ju si person i shenjtë i të vërtetës. Kujdesuni që të keni gjithmonë ushtar të mirë dhe të disiplinuar, që ushtarët tuaj të mos bëhen përtac, ti stërvitni dhe ti trajtoni jo si sklever por si shokët tuaj. Kur të jeni në luftë, ju do të udhëheqni ushtrinë si general dhe në betejë do të luftoni si ushtar. Emri i mbretit është një titull shumë i nderuar, por ky titull ka peshë të madhe dhe detyra të vështira për të realizuar. Kryesoria është të pranohesh dhe të respektohesh në rrethin tënë. Zoti nuk ka dhënë fuqinë supreme për të na zhytur në qullësi, për që të jemi mbrojtës të çështjes publike. Për një zemër të butë dhe një shpirt të virtytshëm, mirëqenia e përgjithshme e popullit tënd është kënaqësia më e madhe që mund të përjetohet. Neglizhenca dhe një lloj mirësie që e therrasim mendjelehtësia e një princi u shkaktojnë dëme njerëzve, dhe ju e dini se roli i mbretit është të mbrojë. Dëboni larg jush astrologët gjykatës dhe kimistët prodhues ari dhe diamantesh. Një princ është gjithmonë i pasur, kur ai është i mençur dhe i lartësuar shpirtërisht. Emri juaj do të jetë i shkruar në një pllakë prej mermerit të bardhë me shkronja të zeza mbi dyert e kështjellave tuaja të destinuara për të burgosurit. Mjerim për guvernatorin që i feshu mbretit pa fajsin, që përkeqësoi nga kooperacia dhe zeli i tij dënimin e fajtorve, mbroni njerëzit e dashur dhe të mirë, ndëshkoni shpirtrat e këqin. Jeni të ndjeshëm ndaj lëndimit, por akoma dhe më shumë ndaj shërbimit të popullit tuaj dhe miqësisë të njerëzve të ngjashëm me ju.
Pika kulmore e një lufte është qërjentuese, duhet ndjerë pasiguria, rreziku. Atëherë kujdesi dhe guximi do të ju shërbejnë më mirë se sa pasuria. Duhet të dish të fitosh, por mos haroni se edhe mund të mposhtesh. Sfidoni veten tuaj, mos se humbisni të ruan nga zemërimi, sepse atëherë i thjeshti bëhet i keq dhe mbreti një përbindësh. Mos haroni se politika turke është për të mbjellë përçarje mes princave të krishterë, e gjithë madhështia e tyre gjendet në këtë politikë të shkëlqyeshme, e cila bën me shumë pushtime se sa armët e tyre. Së fundi, në qoftë se jeni xhelos se po ju lë një trashëgimtar që ju pengon për të marrë fronin, mos haroni se kam qenë babai juaj dhe shpatën do e përdorni vetëm për të rrëzuar armikun. Ju do të keni lidhje të shumta me oborin e Romës, që unë kam qenë deri tani mbështetës dhe mbrojtës. Interesat e mia më kanë detyruar të përshtas politikën time me të sajën. Rrethanat në të cilat jam gjetur veten nuk më kanë lejuar të luftoj uzurpime turke dhe pretendimet e papës. Për të mirën e krahinave të mia kam qenë gjithmonë i lumtur me veprimet që kam ndërmarrë. Roma është fodulle vetëm me princat e dështuar. Roma, duke më pasur frikë, më ka bërë gjithmonë laika. Ajo ndryshon maksimat dhe pozicionet sipas rasteve, por frika se humb tokat e saj ndaj sulmeve të Muhamedit e ka detyruar atë të qëndrojë modeste ndaj meje, duke më njohur të gjitha të drejtat, titujt dhe zotërimet e realizuara gjatë betejave të mia papët nuk kanë arritur kurrë të manipulojnë një ushtar të vjetër si unë, por nuk do të hezitojnë të bëjnë një gjë të tillë ndaj jush si arsye e moshës së re dhe mungesës së eksperiencës për të qeverisur, për të shërbyer. Mos haroni se me praktikat e shumta që ata përdorin për të arritur qëllimet e tyre, më e forta është rrëfimi. Por është e lehtë ta kuptoni, kur prifti do të dojë të di më shumë se sa mëkatet tuaja, ktheheni si një mashtrues në vendin e tij dhe dënojeni si të tillë që të shërbejë si shembull për pasardhësinë e tij. Megjithatë, është shumë e rrezikshme të kundërshtosh hapur papën, këtë idhull të madh të fesë sonë. Ai është një njeri si të tjerët, me pasionet dhe dobësitë e tij. Nëse papa ju dërgon faljet, reliket, bekimet, merrni ato me respekt dhe i nderoni me njerëzit tuaj duke e dhënë ju shembullin kryesor. Por në qoftë se papa përpiqet të rrisë numrin e priftërinjve dhe murgjive për të nxjerrë para nga krahinat tuaja ose ju nxit që të hapni luftëra në emër të Zotit, rrufeja hakmarrëse qelloft mbi ju dhe pasardhësit tuaj në rast pranimi. Zoti hakmeret ndaj fyrësve të tij, pra nuk ka nevojë për ndihmën e njeriu. Mos kërcenoni Romën, kur ajo nuk ju kërcenon. Por shpallni luftë ndaj kujdo që mundohet të prish harenë e popullit dhe legitimitetin e fronit. Ju do të ndaloni çdo banor i cili ndodhet nën qeverisjen tuaj, që të mos bëhet as prift e as murg pa arritur moshën 40 vjeçare. Për të ushqyer nga puna e të tjerëve, duhet më parë që njeriu mashkulli të ketë kontribuar në mbështetjen e komunitetit, prej të cilit dëshiron të ndahet për të shijuar jetën e tij. Këta priftërinj dhe murgj duhet të ju ndihmojnë të mbroni kombin në kohë lufte, sepse në kohë paqeje po ky komb i ushqen pa i përdorur. Nëse papa kundërshton, bindeni atë me butësi dhe vetëm në qoftë se është e nevojshme përdorni shpatën. Një politikë e tillë do të ju pajtojë me dashurinë atërore të pasardhësve të tij dhe do të bëheni shembull dhe lider për të gjithë mbretërit, të cilët frikacak, të dobët, ignorant, budallënj, uzurpohet nga papa dhe ministrat e tyre. Fuqia që Zoti u ka dhënë për të përhapur lumturinë e kombeve, ku ata duhet të jenë zotërit dhe etërit.